Reperi Rigel Sërajku, i njohur me emrin artistik Noizi, ka fituar lirinë. Gjykata e Durrësit vendosi ta lërë të lirë reperin, pasi ofroi garanci pasurore 5 milion lek. Pas lënjës së ambienteve të qelis, reperi ka pasur edhe një reagim në rrjetet sociale. Doja të falenderoja familjen dhe miqtë e mi, njerëz që nuk u ndalën asnjë moment duke më suportu dhe duke më dhënë mbështetje. Doja të falenderoj edhe gjithë kolegët që nuk patën frikë, më suportojnë, jo mua, po të drejtën, vërtetën. Kam besim ke drejtësia shqiptare dhe drejtësia në Kosovë. Noizi u arrestua pak ditë më parë në Shëngjin së bashku me DJ Krax, teksa ishin duke shkuar për të performuar në një lokal nate. Arrestimi i tij u bë për llogaritë të autoriteteve në Kosovë, pas një konflikti në një klub nate në Pej, në orët e para të mëngjesit të 2 gushtit, me personazhin e TikTokut Medi Iseni. Shkak i përplasjes mes tyre janë bërë videot e shpërndara në TikTok nga Iseni, teksa përmes tyre ofendonte dy reperat shqiptar, Noizin dhe Stresin. Ky fundit vijon të jetë në Arati. Ata akuzohen për veprën penale, lëndim i rënë trupor.